Vazhdojmë flasim për politikën. Si janë pa lidhje këto? Se shpesh njerëzit thonë për shkak se ndryshojnë gjëra. Pra një fjalim kaq banal, do të thënë nga pikpamja intelektuale, nga pikpamja e sinqeritetit, nga pikpamja e përmbajtjes, ndërpriten emisionet live për të transmetuar një fjalim banal. Më kupton, ishte një fjalim totalisht banal. Pse është banal? Përveç në theksisë intelektuale, flet për jetë kulturore në një qytet, kur un kam qenë 5 vjeç në këtë qytet, shkoja ke parku Lodrave. Kishim cirkun e qytetit. Kishim teatrin kombëtar që shkojmë me prindrit. Kishim galerinë kombëtare të arteve. Kishim muzeun kombëtar. Asnjë nga këto nuk ekziston më. Të gjitha këto janë prish nga ky njeri dhe ky mban një fjalim të tillë dhe ndërpriten lajmet, më kupton, jepet live. Më kupton? Ne jemi një edicion lajmesh që kemi një, jo, se kam një person, se kam një person, se kam si krijohen mitet këtu. Jo, në studio do e kuptoj, por jemi në këtë studio dhe nuk kemi as në fushat dhe do kishe shumë të drejtë. Sepse kemi një kohë televizive sipas anës. Miti, miti, pra krijon mitet, do të thënë, ndodhi një ngjarje live. Nuk dua as të bëhem as prokuror as avokati as kujt. Më kupton? Okej, okay, është edicion lajmesh ku ne fusim direkt çdo gjë që ndodh. Se flet Partia e Lirisë, se flet Rama, se flet Berisha, se ka folur Basha, se flet kushdo që flet dhe ka vëmendje dhe ka interes ne fusim iku e para, e dyta. Tani. E Zoti, Zoti Veliaj, po është pjesë e një aktiviteti. Perfekt. A jemi këtu tash? Po. Cile nga këto institucione që un kam gjetur në këtë qytet kur kam lindur dhe kur jam rritur ekziston sot? Të kulturës. Dakor, pra, kjo do jetë pjesë e programit. Shembur, po ç'është program? Do të bëni një program kulturor natyrisht dhe dukesh program edhe një. Dhe vazhdojmë që mos ta devijojmë, se ishim te politika, vazhdo dua të jap fjalën. Politika është kjo. Dakor, kjo është politikë. Sepse tani po të thuash që kalojmë tek tema që ram dakord, thon mbrojti Velin apo Shau Velin, është bër Velia Lakmus tani se sa i pavarur është një gazetar. Ne nuk kemi pse të kompleksojmë. Dai, të lutem, vazhdo, nuk kompleksohem, po vazhdo dhe të vazhdojmë pastaj tek tema që kemi nisur të dy. Me që e futëm, pra me që e futëm edhe në shtëpitë e qytetarëve. Po. Është një aktivitet ndërkombëtar me 19 vende, po. Për ta ekzaminuar, më kupton se çka ka ndodhur realisht, se ky është Elbi, pra ky qytet shembet për ditë, i hiqen hapësira kulturore dhe sportive, dhe ndërkohë vazhdon propaganda në mënyrë rutinore, banale, duke e dekurajuar qytetarin që të besojë që këtu politika mund ndryshojë. Edhe për faktin që personazhe të tillë, për shembull Sirion Velie, kanë arsye si të rinj, si yje në ngjitje me një lloj shpresë etj etj dhe shi dhe unë i kthem si, votës sepse ka njerëz kanë ardhur me votën e qytetarëve. Ndaj unë i kthem përsëri votës. Në fakt i kthem përsëri edhe influencës. Nuk është modeli i votës sepse ishte modeli që garoi më vete, humbi dhe pastaj i hypi në nuk ka rëndësi, e kanë votuar qytetarët e Tiranës. Edhe një, apo ata jo? Kanë votuar Partinë Socialiste. Dhe qytetarët e Tiranës, këdo që votojnë, duhet i dalin për Zot. Kanë votuar sepse kanë hedhur votën. Partinë Socialiste që përfaqëson. Pra, individin, individi garoi para se të hyndën Partinë Socialiste, mori më pak vota se sa nisë më thurje.